Krye negociatorja me Bashkimin Evropian Melinda Dhuka në një konferencë të përbashkët me ministren e jashtme u shpreh se mbajtja e samitit të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor forcojnë mbështetjen për integrim gradual të rajonit në Bashkimin Evropian bazuar mbi meritat. Po ashtu ajo tha se mbështetja unanime vendeve anëtare dhe institucioneve të Bashkimit Evropian duke dhënë dritën jeshile për nisjen e negociatave në vitin 2022 në një moment historik për vendin tonë. Në vitin 2022, mbështetja unanime e vendeve anëtare dhe institucioneve të Bashkimit Evropian, duke dhënë dritën jeshile për nisjen e procesit të negociatave, me zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare, më 19 korik 2022, shënoi një moment historik për vendin. Shqipëria i qeli negociatat mbipas merite, si një vend që beson në përkatësinë e tij historike europiane dhe perspektivën drejt Bashkimit Evropian. Shqipëria përmbushi para kushtet për nisjen e negociatave, ato që njihen si kushtet e Këshillit Evropian të Marsit 2020, duke çuar përpara agjendën e reformave të rëndësishme të vendit dhe për integrimin në Bashkimin Evropian si reforma në drejtësi e të tjera si këto. Progresi i dukshëm i Shqipërisë lidhur me reformat dhe prioritetet për integrimin në Bashkimin Evropian u konfirmuan në raportin e Komisionit Evropian për Shqipërinë për vitin 2022. Raporti afirmon edhe njëherë se qeveria shqiptare vazhdoi në rrugën e saj të reformave drejt antarësimit në Bashkimin Evropian pavarësisht nga sfida e trefisht e tërmetit, pandemis dhe pasojave të agresionit rus kundër Ukrainës. Raporti vënë dukje se strukturat institucionale janë forcuar dhe Shqipëria ka bërë qartazi progres. Raporti vlerëson se Shqipëria ka bërë progres në 32 nga 33 fushat, ose kapituit e negociatave, si që quhen në gjuhën teknike, dhe në tre kritere të negociatave për antarësim. Raporti vlerëson veçanërisht progres të mirë në fushat si gjyqësori dhe të drejtat themelore, sidomos në zbatimin e reformës në drejtësi. Politikën e jashtme të sigurisë dhe mbrojtjen, kriterin ekonomik, në fushën e peshkimit, shërbimet financiare, prokurimin publik, pronësin intelektuale. Në vitin 2022, samiti i Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor u mbajt në Tiranë për herë të parë në një vend që nuk është antar i plot i Bashkimit Evropian. Samiti riafirmoi mbështetjen dhe besimin ndaj Shqipërisë dhe të ardhmes së saj europiane, por dhe të rajonit.